Am bërë përshtypje si specialist i medias dhe komunikimit që jam, e ndjek natyrisht edhe pjesën jashtë pjesë Big Brother, më raportet me media, portale, Shqipëri, Kosovë dhe njerëzit e rruga, sepse ata janë realiteti. Dhe mbaj mend fillesat e këtij Big Brotheri, kur Edona ishte një prej banorve, tre ditët e para ishin të frikshme, të tmerrshme, komente që shkonin deri në vrasje, deri në turpërim që Edona po i bënte shqiptaris, edhe idiotizmat të tila, dhe ndodhi qudia mbas një jave shpërtheu një dashuri aq e madhe, sa edhe Edona vetë nuk ka vend ku ta mbaj këtë dashuri që po tregoj njerëzit. Pra, ishte një mësim i mirë që një njeri duhet ta njohim para se ta paragjykojmë. Dhe çdo ditë në ekran në shtëpi Edona ka treguar që ditë jetë një personazh i dashur, ditë jetë vetvetja, dhe mësimin më të mirë edhe sot vllai i saj, i cili ka ardhur nga Gjermania, apo mos gaboj, dhe mori kurajon që në sy të mira e miliona shqiptarve të tregoj që motra mbetet motër, sido që çfarë do lloj zgjedhje të ketë bërë. Në fund të ditës, kush jemi ne që gjykojmë një njeri tjetër si ne, dhe le të shërbej sjellja e Donës në këtë shtëpi, ardhja, dhe falenderoj produksionin sepse është hap kurajoz, është dhe një mësim i mirë për të dyja mediat matan kufirit, dhe njerëz si Edona, ashtu si që janë si ne, si gjithkusht tjetër, kam vend dhe janë të mirëpritur në shoqëritë e Prishtinës dhe të Tiranës. Faleminderit dhe një produksioni për këtë leksion të mirë që i dha mentalitetit mbar shqiptar.